Thot duke lexuar shumë thot diturinë e hadithit fillova të kapna për sunetin dhe fillova të kthjellna dhe ta shoh se çka është ajo e cila njerëzit ishin të kapur për medhhebi shumë që ishte fanatik medhhebor, që ishin shumë fanatik të në medhhebit. Thot dhe fillova të distancohen nga shumë fjalët e medhhebeve, ku normal nuk ishin të bazuara në hadithe, apo ishin hadithe të dobta, apo nuk kishin argumente për atë çështje. Dhe kështu thot filloi dal nga dal edhe normal të paraqitet problematik tek baba i tij. Për shkak se baba i tij ishte hanefi i cili i ndjekur medhebist dhe ishte shumë çështje fanatik në medhebin. Dhe thoshte ai i cili e ndjek medhebin është në hak, ai i cili e ndjek hadithin është, dhe më thonë, njëri cili e humë kohën, këtë. Dhe thot, Sheikh Albani thot, filloj dhe më shumë polemika me babën tem, kur Sheikh Albani në moshën e ti 20 vjeqare, e shkruan një liber, ku është tahdhiru sajit, min ittihadil kuburil mesajit, e ka shkujt këtë liber që i këshillon muslimanët, që mos të marrin vende të falen në përgjami ku ka vare. Pse? Se imam muslimi e transmiton që pejgamberi a.s. ka thonë, la tu sallu ila al meqabir, mos u falni në vende ku ka vare. E kishte prej në Siri, në gjamia, kishte disa gjamia të cilët kishin vare, pra kur e murë këtë hadithin, kër e kuptoj, dhe ndaloj Sheikh Albani dhe shkujtin këta në këtë forë, që asë më falë të ku kanë vore, pa asë në gjami të cilët kanë vore. Dhe filloj një polemik me babën e ti, por Sheikh Albani ishte një dietar i cili nuk mirë të mendimin, deri sa nuk e hullumton të në tërsisht. Kur e zbërthin të në tërsisht meselen dhe kupton të, pastaj kishte argument të fort dhe ishte orator, dhe nuk njihet në kohën e Sheikh Albani në kohët e vona orator, sidomos në polemika, se nuk ka polemik që nuk ka fitu Sheikh Albani. Ishte i njohur për këtë. Dhe pastaj thot, filloj me babën e vetë edhe më tepër të këtë kasafitje ku babë ku në kohën e Siris në të kohë, dhe më thonë prej fanatizmit me dhebor, kishin fillu në për gjamia të falen dy pal njerës, dy gjemate. Pra në atë kohë ishte ai gjukasi, apo ai përgjithsi i Sirijës, ishte me dhebë Shafi. Kështu që ju kishte shqyt i pari gjemate dhe të falet Shafit, me imami Shafi. Pasit kryet namazë i Shafive, kanë me darë, kanë me hi imami Hanefi, dhe kanë mu falë gjemate i Hanefi. Dhe Sheikh Albani, si pas mendimit ti, nuk e përmbante këtë mendimin që nuk ka dy gjemate. Një gjemate është në gjami dhe vlerë, e gjematit është gjematit parë. Kurse gjematit dit nuk e ka vlerën e gjematit parë, dhe kjo është nuk lejohet më falë pastaj gjematit dit me gjematit. Po falën vetare. Dhe thotë ki, Sejid el-Burhani ishte imami Hanefive. Kur mungon të, baba i tinuhi ishte që i falë të njërstë. Po një dit për ditve mungoj ki Sejid Burhani, u deshët i fale baba i ti. Baba i ti u zume një pun dhe urdhëroi Sheikh Albani që shkon të i fale. Sheikh Albani tha, unë nuk shkoj të i fale se i ka mendimi se gjemati i dit nuk fale. Shkon të e fale të me Shafit se në shkën kohën e parë. Dhe filloj kacafitja dhe ma tepër me babën e ti, dhe sa Sheikh Albani thonë të se unë nuk transmitoj dhe nuk për cilin me dhe pa argument. Normal të hanefit është e lexoj me zonë, se lexoj pa zonë, nuk e kjo obligim me lexu Fatihën. E Sheikh Albani e ka lexu hadithin se kush nuk e lexon Fatihën, nuk ka namaz. Men lem jakra, bi fatihati umil kitab, fa hua khidajë. Në më thonë, kush nuk e lexon Fatihën namaz, pra i namaz është i mangët i papranu. Dhe baba i ti thëjke, jo se imomi është aji cili, nëse imomi lexon për para, nëse imomi e mërë përgjësin. Atër Sheikh Albani ka dhonë, nësi po shkojni me logik, atër kur shkojni në ruku, pëse thëni subhan rabil adhime dhe në seri? Shka thot imani, jo që hunxu, kur t'jo për selam t'i veç kryes, atakoj, e hiqë mësluj, asë selam, në kene, asë selam në tona. Asë subhan rabil ala mësluj, asë subhan rabil adhime mësluj. Dhe më thonë, qka argumentin e pasante, dhe më thonë, kur e mirë kë argumentin nuk kishmo, nuk shlon të pej, kofë ku shkoftë. Dhe më thonë, shkon të delin fund.
Dhe kjo u bo shkak që baba i ti i tha, mendo 3 dit, i kia fat, ose do të përshtatësh me dhebin ton, ose do të detirone me dëbun nga shpija. 3 dit që ndronë, pas 3 ditve, Shejk Albani thot, une nuk ndroj për këtive mendime. Edhe ndohat për babës vetë. Në përnë del nga shpija, edhe baba i ti normal, ekziston dhe mëshira e babës e ti, ku ja jep një pjesë të hollave, Shejk Albanit, ku pasi që del e regulon dhe e blen një dyqan dhe për orë dhe donë Allahu që i jep bereqet që ndërko lexon dhe ndërko punon orë derisa e blen dyqanin, e blen edhe një shtëpi të vetën edhe martohet. Baba i tij nga hidhrimi dhe ndarës nuk i shkon.